Gjithatë zotit Gjollaku, cili është shqetësimi juaj në lidhje me këtë marrëveshje? Se nuk besoj se është vetëm çështje transparence, apo jo, se u publikuan brëmë edhe detajet të protokollit ndërmjet dy qeverive që mban titullin për forcimin e bashkëpunimit në fushën e migracionit. Cila është dilema që ju keni? Transparenca dhe kodi heshtjes krijoi valën e panikut dhe shqetësimit në opinion publik, dhe patjetër ishte mungesa e transparencës dhe kodi heshtjes ishte fyes për këto, për antarët e tij të majorancës dhe për ne të opozitës dhe për opinionin për këto. Por për tek saj, sigurisht aty ka shqetësime serioze, të cilat i kemi konstatuar, të cilat kemi thyer dhe kemi sqarime, dhe patjetër të cilat në pamundësi për të sqaruar apo jo nga kryeministri apo nga qeveria në parlament, është ajo çfarë ju e thatë më parë, po është e vërtet, ne po përgatisim materialin e ndërgatshëm për të paraqitur, për të drejtuar gjykatës kushtetuese, për të qenëruar vlerësuesja e fundore e respektimit të ligjit të kushtetuesit të Shqipërisë nga ana e kryeministrit. Ne vlerësojmë në bindjen tonë ka shkelje flagrante të kushtetuesit të Shqipërisë, të ligjit, dhe një akt jashtëzakonisht shumë i rëndë, është një lëshim i përkohshëm patjetër, por është një lëshim i sovranitetit kombëtar të Republikës së Shqipërisë mbi ato pjesë të territorit. E para sepse vjen e pa konsultuar, besoj, por është një vendim që sigurisht sepse vjen e pa konsultuar, vendimi mund të merret, por vendimi edhe mund të refuzohet, edhe mund të rrëzohet sigurisht. Nuk e bën firma e kryeministrit të vlefshë vendimin. Aty bëhet fjalë për lëshim të përkohshëm të sovranitetit të Republikës së Shqipërisë. Dhe një shtet ka motiv pse mbrin në këtë nivel, dhe unë nuk mendoj që ka asnjë lloj motiv, as lufte, as fatkeqësi të jashtëzakonshme natyrore, asgjë, nuk ka asnjë motiv të tillë që Republika e Shqipërisë të lëshojë sovranitet e para. E dyta, dhe kur ndodh ky lëshim sovereniteti, ju kujtoj që i vetmi organizëm ku Shqipëria me vullnet dhe me konsensus ka lëshuar sovranitet, është antarësimi i saj në NATO, ka detyrime që përfshin dhe një lloj sovereniteti të raportuar në NATO. Por për një motiv madhor, siguria e Republikës së Shqipërisë. Nuk ka asnjë lloj motivi në këtë rast. Por në rastin do të kishte, do duhet ishte kryer procedura në mënyrën ligjore dhe kushtetuese. E para, duhet ishte konsultuar me parlamentin, me institucionin, me qeverinë. Unë po sfidoj. Ka antar të kabinetit qeveritar që nuk kanë idenë se çfarë ka ndodhur. Jo më të jetë diskutuar në qeveri. Megjithëse kryeministri do të marrë për të firmosur poshtë marrëveshjet e tij, do të duhet plot fuqishmëria nga presidenti i Republikës. Dhe ne jemi të pasigurt për të mos thënë dyshues se mungon ky dokument i lëshuar nga presidenti i Republikës. Pra që bën pavlefshme firmën e Ramës, sepse Rama nuk mund të gëzojë, kryeministri nuk mund të gëzojë të drejtë të firmos traktate të tilla ku kompromentohet siguria kombëtare, ku lëshohet sovraniteti pa plot fuqishmërinë e presidentit të Republikës. Dhe ne kemi dilema në mos dyshim se mungon ky dokument. Gjë që e bën kry një vepër penale, që e bën një lejer që bën pas batushme marrëveshjen, por kryeministri vetë në rast se ka ndërmarrë këto hapa, pa këto pa i plotësuar detyrime ligjore dhe kushtetuese, ka kryer qartësisht një vepër penale. Dhe për këtë interpelanca në parlament, debati në parlament është diçka, në institucionet e parlamentit është diçka, por sigurisht synimi final është ndërshëm në gjykatën kushtetuese që t'ia verdiktin dhe të verifikojë kushtetueshmërinë e kësaj marrëveshje, të cilën Rama na nxori kështu si surprizë para 48 orësh. Një tjetër